Dhe fëmijët e mëdhej që tash e kanë një farë vrenge, mam, pse na nuk kina shtëpi, pse mami na gjithë mundet me dhënë një tuj paret? Me kanë jeton të dënit? Jetoj me katër fëmijë dhe me burrë. Katër fëmijë dhe burrë. E për çka jeni të je keq? Ma shumë Vallaj, halli për ma të madh një se e keni. Vallaj, për një strehim. S'kam as, që me thonë, as tokë, as shtëpi, as kur gjë për as shtëpi që thonë veç ta fëmijë që ne ka folë Allahu. Që të rri me fëmijë, që të flej me fëmijë, që ne ha e pi, që të po flej, pak më gosht, po, qa me bo. Përshëndetje, dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Skenderajt, kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja trokasim derën, po e shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Selam alaikum. Aleikum selam, a jeni mirë? Mirë, alhamdulillah. Kena dalë me i vizitu pak. Allahu ju shpërbleftë. A mundu me hi? Por nani. A je mirë? Alhamdulillah. Qysh po kalon? Mirë, mirë qëto. Qysh e ki emrin? Donjeta. Donjeta kushi? Donjeta Zeneli. Donjeta Zeneli. Po. Me kanë jeton të dënit? Jetoj me katër fëmijë dhe me burrë. Katër fëmijë dhe burrin. Po. Burri ku është burri? Vallaj nuk është kërkën riskën që të me punu. A ka dalë me lyp puna? Ka lyp. A Me s'ka lyp, po. naj punë të rregullta? Vallaj s'ka Jo. të sigurt. S'ka të sigurt që me thonë, me pas shpresa diçka, kupton, her ka, Po. her s'ka të shtëllaj. Fëmija çfarë moshë ka? Fëmija i kam, çikën e kam 11, djali i ka 10, i vogli i ka 8, edhe një e kam 4 vjeç. Katër. Do të thonë tre prej tyre janë në shkolla. Po, tre i kam në shkollë, çikën edhe dy djamë. Okej, E atë voglin, Po. hala, i vogël. Banesa e kujt është Donjeta? Banesa është vallahi i një. A është e juve, a jeni me qerat? Jo, me qera. Me qera. Me qera, vallahi. Na, Sa po paguani qerat? vallahi 170. 170. Po, vallahi. Këtu, atje kom jetu në Pluzhin, po kom pas problem, u ko e qaume. Ajo Shtëpia. ku kom jetu, unë u kon ohër, po burri me mundësit veta u mnu mi që thonë me rregullu pak, që me na, atë me na, me pos nxehtë pak se ajo ko e keqja, kupton, ajo ko ohër lëve. E na kena jetu që ato. Po. Kena jetu që ato, po ka pos mej, ka pos me, ka pos lagshti, ka pos keto duke çdo tri javë me prus fëmijët e mjeki. Po. Se mos a djalin e dytë e kam alergjik. Pej buba, pej gjonave, kam alergjik. E që shtë një që me bo, dhe ai burri pak ma ankesa t'veta, kupton, pak pan ka pej syve, pak pej unoza, dorën e ka lu dy herë në të njëjtën dorë, komën që shtë e ka thy tu vra, tu, atë tu punu, Po. e që shtë që me bo. Po mundohemi a dol, Po. Që që ne të jetu, Donjeta? Zër me të thonë vallaj. Zër, zër vallaj, zër, që në shtëpi sociale e marr, ajo po më shkon rryme, po më shkon qështu, ai burri punon veç sa për mi pagu qeran. Po. Ai socialin që atë e marr, u më shkon rrym, pagesa këto mirëmbajtja, krejt, Po, që sa jeni dalë të në këtë banesë? Vallaj që 2 vjet jena që shtë të jetu. Që 2 vjet. Vallaj, po, për zër, vallaj. Apo mundi me shkollu fëmijët, a keni ndaj ndihmë dika, apo ndihmon dikush ajo? Vallaj, jo. Edhe në komun kam bërë qështu ankesa, e rregullova deleta dhe me atë me të nimu pak sa për ma ta nimu qiron, po s'pat kur gjë. Po. Tej se s'pat kur gjë. Me çka nxejni këtu në banesë? Vallaj, qështu ka pak me klim. A me klim? Me klim ka pak, po më vjen shumë shtrajt. Ka herë po duhet me vesh mi pak ma trash, mos mi lëshu se po më vjen shumë shtrajt edhe rryma. Vallaj, s'po maj ka herë ja dal. Po. E për çka jeni të je keq? Ma shumë Vallaj, halli për ma të madh se e një strehim. keni. Vallaj, për një strehim. Për strehim. Vallaj, po. S'kam as, që me thonë, as tokë, as shtëpi, as kur gjë për as shtëpi që thonë veç ta fëmijë që ne ka folë Allahu. Po. Sen s'kena, hiq, sen s'kena, që me pas shpresa në diçka, mu thonë që kena që të sana me sëm keq, e atë ne e bojna atë zgjidhje, po Po. s'kena zgjidhje të Me i dare qysh i keni punë me hangër me pi? Vallaj, her kim, her s'kim, gjithë qysh është. Gjithë qysh është, her po na nimojnë, her ju, gjithë qysh është. Sa Her më e keni ndihmën sociale? e marr 200, 200. po. Okej. 200 e marr, po më shkruajnë vllavi jam. Nuk na jesin dorë që me thonë, hajtë se t'i blejna fëmijëve që të sen, hajtë se t'i blejna fëmijët krejt me sene të falne jam të i rrit. Po. Krejt me sene të falne, krejt me sene të falne, krejt. Të mënu të se të e shtri dorën, me thonë nimam qëta, nimam qëta, edhe njerëz të mërziten që thonë të ju kërku gjithmonë, po. Apo kupton? E na qështu, që thojnë fukare, po jena që thojnë me zemër të bardhë, nuk i bojna kërkuj keq, nuk menojna për kënd keq. Po. Zoti i ndihmoftë. Ne na kemi shpresa vetë te Allahu. Aty ku shkon. Amin, shto me e cilë. Allahu ju shpërbleftë. Amin. Janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Allahu ju shpërbleftë. Amin. Amin, inshallah. Allahu inshallah shton bereqetin. Amin. Allahu ja rujt shëndetin. Amin. Edhe inshallah Allahu i sjell mirë. Inshallah kur del videoja kanë me dalë njerëz me nimu. Inshallah, inshallah, lus Allahun. Për ata që po na kqyrin. Po. Thuje. 044 614 581. Ok. Dashur Jasmin, ata që dojnë me ndihmu këtë familje janë në qytetin e Skënderajt, saktësisht tek gjimnazi i vjetër ku u kanë. Ju ftoj me ndihmu me sado që keni mundësi. Janë familje 6 anëtarë që jetojnë me qira. Ju kisha lut, për hir të Allahut. Po. Kush bën mirë, Allahu e shpërblen. Allahu Qabe ja boft. Amin, amin. Si me shku në Qabe, si me mi strehu qëta fëmijët e mi. Amin. Se sidomos të dy fëmijët e mëdhej, qëtash i kanë e kanë një farë brenge, mam, pse na nuk kena shtëpi, pse mami na gjithë mundet me dhënë një të huj paret, mm. pse mami, e kupton se ata të ju rrit fëmija, kupton ma shumë. E, si me thonë, njëri, të mërziten, a kupton, do të më jau hjek, mi dho këshilla, mami hajt se bëhet mirë, o mami ju ishalla bëhni mi ndihmu dikujna. Po, mami, a di, a kupton, ai fëmija dhimet. Zoti të ndihmoftë ty e burrin e familjes. Amen. Sabër, qështu po kim sabër. Dashur Jasmin, ju falënderoj që po vazhdoni me gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoftë edhe juve. Na kallzoj pak këtu banesën qysh jeton, qysh e keni venin, unë e shkoj të afroj ushqime deri këtu nalt. Se qëto kam do guta, do enë, këtu nuk janë të mijat asnjë, veç të të njëri kem krejt. S'kam të mijat cako, as kam krevetat, as i kam kuzhinën, as kurrë, krejt të ati gozës që rri janë. Po që të t'isha turpit se sen s'kena këtu not. Sen s'kena. Dhomat? Dhomën që veç një e kam, që hajtë e po këtu. Qa qëto, qëto rri me fmi, qëto flej me fmi, qa ne ho e pi, qëto po flej, pak në gosht, po, qa me bo? Holle për qëtë ka qështo. Qa me bo, të të voglin e kam flejt, qështo dhe dhe jam, qëto është banjo, që krejt tina janë të rregullume, që shqipa rregullume, veç qaja këqyri, Se krejt tina janë, nuk kam senet mia asnjë sen, hiq. Qaj korridori, që do bani sa pak e vogël, po që me ba halli qështu. Bëhet mirë inshallah, Zoti inshallah bën mirë.